dënum në atë grup, nuk janë të gjithë pjeshtarë të UÇK-s. As vetë Bloca jo. Apo urdhën? Ja, Bloca është. Bloca është. Po, po. Po të gjithë nuk janë pjeshtarë të UÇK-s. Janë bandit kriminel, të cilët janë përfshirë në krime të ndryshme. Dhe kjo natyrisht nuk mundet mi ungarku si përgjithësi organizative e ish ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Por, me përgjithësit ma dhe thuhet në bazë të dëshmive, të pak të në dy prej tyne kanë qenë mis të ngushtë e Azemsyles. Ish komandantit të përgjithshëm të UÇK-s. Kush dyshoni se ka vrar babën tuaj? Ne personalisht nuk kemi ndonjë kështu ndonjë dyshim caktuar, përveç se i dim, domethënë mundimit, babai im ka qenë edhe në kryesinë e LDK-s në vushtri, edhe i gazetarë që... Në kohën kur është vra, ka qenë kryesinë e LDK-s? Po, ka qenë udhëheqës i zyrës për informim. Zyrës për informim, që kanë funksionu atër, po. Pastaj ka qenë edhe një ish ushtarak, ish Jugoslavis, a i ka qenë vazhdimisht, kanë regrutu njerës, kanë që janë dëshmitarët i din, në zonën operative Çales, gjithë farë ndihme, gjithë farë nevoje në të kohë. A me ndoni se shqiptar janë vrasit? Po, shikon, ne si familje kemi qenë gjithmonë të rezervum në apostrofim të njerëzve të caktuar. Për shkak se kemi dasht me qenë shumë të kujdeshëm. Në deklarat. Po, në deklarat, për shkak se është rast shumë ndishëm edhe nuk kemi desht me gabu dikon, atë kuptim. Në jasë njerë, ne nuk besojmë që vrasja ka arë prej UÇK-s. Mundin me qenë për individve, mas luftës demilitarizum, grupi kriminali gjithfare, cilit kanë ra prej ndikime e dikuj tjetër, mirë po asë njëherë edhe nuk besoj që ndoni vrasje ka ardhë direkt prej shtabit, mirë të organizumin, zingjirë, të komandus, edhe, kështu, në thonë, ne gjithë e dim anarkia e cila ka egzistu mas luftës. Të më thonë, aty kam mjaftu dikush me jabot dikuna me gishtë edhe ti kishku. Të më thonë, gjithë jemi dëshmitar të saj kohë. Mirë po, në asë njëherë krimi nuk ja kemi adresu dikuj. Ne kemi kërkuar vazhdimisht edhe kërkojmë që rasti duhet me u zgjidhë. Kjo është një barë madhe për shoqërinë tonë. Në shoqërinë tonë nuk kam e pas qëtësi asë njëherë, sepse drejtësia, shteti i ka bësh viktimave me u zbardhë rastet, edhe familjarëve, edhe viktimave. Përshkak se të gjitha rastet, nuk po flasë për rastet tjera, po flasë për rastet politike mësë luftës, të gjithë kanë qenë njerës të cilët kanë dhonë shumë për lirinë e Kosovës. Të më thonë, nga i pari deri të i fundi, nuk pi përmendi me emra, përshkak se ka shumë, janë njerës të këti veni të cilët historikisht, familjarisht, kanë bo shumë për lirinë i këti veni. Andaj, me thonë, UÇK-ja ka bosë, të më thonë, UÇK-ja jemi gjithë ne, UÇK-ja ka qenë gjithë popli Kosovës, gjithë kimi apë dishka për luftën në UÇK-s. Jo me s'ka qenë, farë. Sa për qenë popullit kanë qenë në UÇK-s? Po mirë, në një formë tjetër... Jo dhe kena ikë sa kena mujtë. Në një formë tjetër, dikush ka pas qefë, s'ka mujtë me konë aty. Tjetër është kjo këto dronat e rajshme, po UÇK ka qenë përsindje të për e ullët. është një problem këtu normal. Një përqenë në popullit. Me pasfull ku jemi nësat për shambull opinionista ose pozicionit opozitës, është këtë është regullë. Po me full për pozicionit të zavënës kërëministës të shtetit, ministës përvejtë jashme. Ca dalim për mundohë në... Juveç kjo, juveç dalimi